Gurit, përshëndes. Përshëndetje dhe juve. Faleminderit shumë për kohën. Protesta sërish mbas një ngjarje të rëndë. Kanë qenë të shumta në fakt reagimet edhe protestat e aktivistëve e shoqërisë civile, por me sa duket nuk kanë mundur dot t'i parandalojnë raste të tilla të rënda. Çfarë nuk funksionon, Bjeshka? Problemi është shumë dimensional, pasi që kemi të bëjmë me një dështim institucional në shumë nivele. Gjykata dështojnë me i dhënë dënimet meritore për këto krime që ndodhe në vazhdimësi edhe e pamundsojnë jetë sigurt për vajzat edhe gratë në Kosovë. Vajzat edhe gratë në Kosovë janë të pasigurta në çdo hapësinë, ato janë sigurta në për shtëpi, në për universitete. Tash e kemi edhe një rast 27 raportime, i kemi të raportime të vajzave drejt një profesori që i kanë ngacmu seksualisht, as ndaj tij nuk po mirret një disiplinim edhe ndonjë mas më e madhe. Do me thonë, kemi të bëj me një dështim institucional dhe dështim sistemik që targeti ka vajzat edhe gratë në shoqërinë tonë. Qysh e dim, as një javë nuk ka kalu prej vrasjes 21 vjeçares Erona Cukla, e cila është vrarë nga ish bashkëshorti i saj pranë një dere të një institucionit si që është Qendra për Punë Sociale, duke e tragedizuar edhe më shumë këtë rast, pasi që as institucionet nuk janë të sigurta për vajzat edhe gratë në vendin tonë. Po, Bjeshka, me aqsa dim, ligji në Kosovë është i ashpër përsa i bërket të rasteve të tila. Konfirmove pak më parë se gjykatat kanë dështuar. Pse ndodh diçka e tillë? Nga korrupsioni, nga fakti se në fakt shoqëria në Kosovë i relativizon raste të tilla dhe këtu i referohem një dhunë në familje që në disa raste mund shkojë edhe me ngjarje fatale. Strumbullari kryesor për këtë çështje është patriarkati, edhe fatkeqësisht gjykatësit ushqejnë edhe riprodhojnë një mendësi thellësisht patriarkale, edhe nuk i shqiptojnë dënimet meritore, duke shqiptuar dënimet minimale për kryesit e këtyre veprave, gjë që i amniston edhe i lejon edhe me një farforme dhe inkurajon që dhunuesit të mos dalen deri kur ndodhe dhe vrasja, pasi që të gjitha gratë që vriten, fillimisht janë të abuzuara dhe të dhunuara në çdo aspekt tjetër, deri sa vjen edhe te akti makabër i vrasjes së tyre. Edhe gjykata, po gjithashtu kemi të bëjmë edhe me një prokurori shumë shumë seksiste dhe mizogjene, që gjithashtu nuk e kryen punën e vetë që duhet, duke i inkurajuar viktimat që të kthehen te abuzuesi edhe pasi që e raportojnë dhunën. Gjithashtu kemi të bëjmë edhe me një polici shumë problematike, policët nuk janë të trajnuar që duhet, edhe si që thash edhe më herët, edhe policia riprodhon në vazhdimësi këtë frymë shumë dhunuese, edhe ata shumë shpesh i kthejnë viktimat e dhunës në baza gjinore te abuzuesit e vet, duke e mirëmbajt këtë sistem të jetë shtyps edhe shumë të pasigurt për vajzat dhe gratë. Do me thonë, kemi të bëj me hallka institucionale thellësisht patriarkale. Ne kemi rishtazi e kemi pas edhe rastin e rikthimit në ryqëzim të rastit të Marigona Osmana, e cila është torturu për ditë të gjata deri sa është vra. Kështu që edhe këto sjellje në ryqëzim edhe dënimet minimale që jepen ndikojnë thellësisht në mirëmbajtjen e kësaj atmosfere shumë të dhunshme që e kemi Bjeshka, gjatë prezente. viteve dhe muajve të fundit, rastet fatale kanë qenë nga më të dhimbshmet. E thashe edhe pak më parë, aktivistët, shoqëria civile ka protestuar, madje edhe fort, po doja të të pyesja, a ka bërë diçka qeveria për të parandaluar raste të tilla? Keni konstatuar se ajo ka lëvizur kundrejt mbrojtjes së grave? Deri tash e kemi pa që qeveria të gjithë mundin e ka kogja shumë performativ, pasi që deri tash nuk ka arrit me e ndalë hovin e krejt këtyre
dhunimeve që ndodhen, pasi që është, që thash, problem shumë indimensional. Këtu kemi të bëjmë edhe me një sistem të edukimit që në tekste shkollore ka shumë gjuhë problematike dhe që e mirëmbajnë këtë diskurs të jetë shtyps për vajzat edhe gradët, edhe ku promovohet bile dhuna dhe përforcohen stereotipet gjinore që Bjeshka na trudem, qojnë në një si situatë. promovohet dhuna? Flet për libra shkollor apo jo, ë? Po, pasi që në për libra shkollor përforcohen stereotipet gjinore, ku shembul deri në kohët e fundit e kemi pasë dhe librin e psikologjisë të klasve të 11-a, ku është shkruar që vajzat janë bërë për të folur, ndërsa djemët janë për të bërë edhe shumë gjuhë seksiste tjetër që veç sa i përforcon këto stereotipe ku e shpërfaqin burrin si të fort edhe gruan si të ndihshme edhe emocionale edhe me këto stereotipe veç sa e ushqen këtë mendësi që burrat duhen të jenë të vrazhët edhe ta kontrollojnë gruan edhe që gruaja gjithqysh është pronë e burrit edhe duhet me u nënshtru edhe me bas se qysh don ky sistem patriarkal. Po Bjeshka, ngjarja e Pejës ishte një ngjarje paralajmëruar, ka pasur e ndjera urdhër mbrojtje, dim që bashkëshorti në fakt është dënuar për dhunë në familje. Megjithatë jetonte brenda apartamentit ku së bashku me bashkëshortët ishin edhe tre fëmijët e tyre. Të gjithë vrasit e grave, shumica dërmuese, nëse mund të themi, kanë të kaluar kriminale dhe janë recidivist. Kemi të bëjmë edhe me rastin në Pej, ku edhe pse është raportu për dhunë në familja, ai është dënu vetëm me 400 euro gjobë dhe ka vazhdu me jetu me familjen e ti, kurse edhe te rasti e rona coklit, edhe ish bashkëshorti saj ka pas të kaluar kriminale, edhe ka qeni dënuar disa herë edhe për dhunë, po të njëjtën kohë edhe për shkelje të tjera të rendit edhe ligjit, edhe gjithmonë hasim në këta vrasës të grave të cilët ligji edhe sistemi i drejtësisë nuk mirret me ta si duhet, sidomos edhe kur ka gjoba dhe kur ka dënime për dhunë në familje, ata janë liru edhe nuk janë dënu asnjëherë me dënimin meritor, gjë që i ka shty edhe ka qenë si inkurajim për ta me vazhdu, me ushtru dhunë deri sa edhe në tragjedi. Po, Bjeshka, pak më parë, gazetari Venari Sufi konfirmoi se në fakt familjarët e të ndjerës ishin në djeni për dhunën e ushtruar nga bashkëshorti i saj. Tani, më shqetëson fakti që si ka mundësi që nuk reagojnë familjet përsa i përket këtyre rasteve? Nuk reagojnë familjet sa i përket këtyre rasteve pasi që ne kemi të bëjmë në shoqëni ku dhuna është të jetë shumë e normalizume. Edhe ne gjithmonë duhemi me pas parasysh që një gru para se me e raportu rastin e dhunës, ajo është përball me rastet të dhunës plot herë, derisa nuk ka pas zgjidhje tjetër për pas raportimet të dhunës. Edhe ne në vendin tonë fatkeqësisht dhuna është e normalizume në çdo pore të shoqërisë, të fillu prej shkollave, familjeve, edhe bile vajzat edhe gratë inkurajohen me nejtë në vende shumë abuzive, veç për hatër të familjes edhe për mos me pra po thoni janë vetë familjarët ata cilët i thonë duhet të mësohesh, duhet të mbjetosh, duhet përshtatesh edhe kur vajza e tyre ka dhunë psikologjike po edhe fizike? Po shpesher ndodha ashtu, po të njëjtën kohë këtu kemi të bëjmë edhe me varfrinë e vajzave dhe grave, tu bazu që shumica e grave në Kosovë përballen me varfri, pasi që ka diskriminime edhe në punë, edhe në edukim, shpesh shumë prej tyne nuk mujnë me ndjek edukimin shkaku i pamundësive të pamundësis me gjetë një vend punës, po të njëjtën kohë edhe inkurajimit prej familjes edhe prej krejt
këtij sistemi thellësisht patriarkal që duhet vetëm me kriju familje dhe mos me bo probleme të tjera përpos me qëndru e heshtur, pasi që nëse raportan, gjithashtu shikohesh vëngër edhe shikohesh me nuk trajtohesh mirë nëse ti e raportan rastin në polici, pasi që krejt kjo shoqëri rrotullohet rreth burrave dhe sot shoqëria duhet me u bë zoni i grave dhe vajzave pasi që qysh jemi tu e pa jemi tu has me një sistem që gratë dhe vajzat po vriten edhe në përdyert institucioneve po edhe me një hav të papar. Bjeshka, edhe nesër do të protestoni, apo jo? Shoqëria civile duket se do të ngrejë zërin, po mos është momenti që të përshkallëzohen këto protesta, duke qënë se rastet janë shumë të shpeshta dhe duket se ngjarjet përsëriten në të njëjtën formë. Çfarë mund të bëjmë më shumë, shoqëria civile në Kosovë, aktivistët? Ju do të ndërmerrni një aksion të përshkallëzuar? Ne jemi duke protestuar, biletje ishte protesta e fundit për rastin e Erona Coklit, edhe aty kemi bërë thirrje për rezistencë, pasi që menojmë që veç të rezistu edhe të ngrit zanin për vajzat edhe gratë shoqërinë tonë, mundemi me pruni ndryshim të mirëqen, edhe të mirëfillt, edhe menojmë që krejt shoqënia duhet me ngrit zanin për krejt këto padrejtësi që po ndodhin, pasi që qyshe thash, vrasja është akti i fundit që merret ndaj një gruje, pasi që për të arritur aty, ajo gru përjeton dhunë të paimagjinueshme. Kështu që ne, krejt shoqënia, jo do më zdo vetëm shoqëria civile, po se cili prej nesh duhet me reagu në momentin e parë që hasim ndaj dhunë, që hasim në dhunë, qoftë në familje, qoftë në shkollë, qoftë në rrugë, edhe nuk duhemi me qëndru të heshtur, pasi që heshtëzimi e dim që në ka pru edhe këto, po gjithashtu edhe me ju bo thirje qeveris, gjykatave, prokuroris, policis, që me im ndërmarë të gjitha masat, edhe me shpal femicidin, edhe me utrajtu femicidin si qështje emergjente, pasi që edhe aty qalojmë, nuk është prioritizu asë njëherë si zduhet femicidi si ndodhi, ma dje kontestohet edhe prej plot njerëzve, po në vendin tonë fatkecisht ka femicid, edhe duhet me utrajtu si duhet. Ne kemi me vazhdu, si që shre thash edhe ma heret, kemi me vazhdu me protesta, me aksionet të ndryshme, derisa çdo gru e vajz në Kosovë të ndihet e sigurt. Në Mosgaboj është paralajmëruar se do të ketë një reagim, Bjeshka, nga ana e qeverisë për ndryshim legjislacioni për masa konkrete, më konfirmo? Po, jemi tu prit diçka më konkrete, për ndryshe ne do t'jemi në rrugë tu protestu edhe tu lyp llogari prej qeveritarve për këtë gjendje makabre për vajzat dhe gratë në Kosovë. Nuk kemi deri tash ndo një lajmë nëse është ndryshu diçka, po jemi tu e përcjell gjendjen shumë afër me pase çka po ndërmerret. Nuk jemi shumë optimiste tu e po tu e marë parasysh edhe zhvillimet e fundit edhe krejt ecurin e proceseve që i ka ndërmarë qeveria, po të njëjtën kohë ne kemi me rezistu qështë thash deri në fund, pasi që ju është shpallë luftë grave dhe vajzave në Kosovë. Qartë, protesta e ditës së nesërme ku do të zhvillohet, sa do të zgjasë ajo, a do të vijoj edhe në ditët në vijim, si do të organizohani, do të bëheni bashkë shoqëria civile, aktivistë, komponentë të ndryshëm të shoqërisë, por jo vetëm në Kosovë. Dhe a do t'ju mbështesë edhe politika në këtë pikë apo jo? Pasi që kërkesa tona kryesisht janë për qeverinë edhe për krejt institucionet tjera partëse. Flasë për opozitën? Po, flasë për opozitën, a ju mbështet ajo, a do t'ju mbështesë në këtë protesta?
Besoj që po, po të njëjtën kohë fokusi jon është te vajzat edhe gronë në Kosovë edhe aktivistë edhe aktiviste që e kanë ngrit zonën në vazhdimsi për këtë çështje. Nëse nuk kemi ndonjë orë të caktuar, po të njëjtën kohë jemi tu e përcjell situatën si çfarë po ndodh dhe me gjasë do të organizojmë diçka. Po të njëjtën kohë ka qenë në kohë shumë të shkurt edhe na kanë zënë shumë pa pregadit, pasi që siç e thash edhe dje e kemi pas protestën në mbrëmje për Dy rastin ngjarje e në pak 20 ditë. që ka ndodhur brenda javës, kështu që jemi të shokuar, po të njëjtën kohë nuk e nal rezistencën edhe përpjekjen, po të njëjtën kohë edhe solidarizimin, pasi që krejt këto aksione gjithashtu janë thirrje për solidarizim me njëna tjetrën e njëni tjetrin që të qëndrojmë bashkë edhe t'i kundërshtojmë thellësisht krejt këto padrejtësi që po i hasim në vazhdimsi. Bjeshka, të falenderoj shumë për këtë komunikime dhe të komplimentojnë punën tënde. Faleminderit. Faleminderit shumë.